Në gjithë fushatën time, konstatimet janë të shumta, por kryesorët janë këto që të gjithë popullata është e braktisur. Të gjithë fshatrat janë të braktisur. Nuk ka asnjë shërbim, nuk ka asnjë kujdes për asgjë. Infrastruktura mizerabël, ekonomia zero, varfëria në maksimum, miledi jetën në skamje. Papunësia, gangren, nuk ka diskutim, në asnjë vend nuk flitet më për punësim, vetëm papunësi gjithandej. Tri, treja, gra, gjithçka janë papunë, të gjitha papunë. Më keqë se kaqë nuk kemi parë herë, në gjithë historinë time të politikës që kam. Rënje drastike ekonomike, varfëri, skamje. Programi Partisë Demokratike ka përfshirë gjitha fushat, sidomos ka përfshirë edhe papunësinë. Por unë konstatoj në bindjen time që një problem shumë serioz është punësimi i grave. Ky ka qenë dhe mbetet për mua shqetësim më i madh. Të gjithë gratë sot ju e dini që janë nëpër shtëpia dhe nuk kanë asnjë shpresë për punësim. Këtu nuk shtohet problemi me siguru 50 vende pune ose 100 vende pune. Janë të gjithat pa punë. Duhet me bëjë një zgjidhje urgjente për gjithë këtë grup zonjash dhe gocash e të tjera, cilat janë pa punë dhe ngelen nëpër shtëpia. Por mendimin tim, sipas meje, zgjidhja e vetme është fasoneria. Me uljen e taksës, heqjen e taksës progresive dhe vendosjen e taksës së shesht programit Partisë Demokratike, krijohet mundësia përfundimisht që të zhvillohet një industri fasone këtu në Burqiz, në Maqellar, Shupenc, në gjithë këtë zonë, me qëllim që të punësohen gjithë gratë. Por Burqiza është më problem, sepse qyteti ju e dini që nuk ka asnjë mundësi punësimi tjetër, përveç minjerës. Në minjerë gratë nuk mundet më të punën. Nuk du të heqim konceptin e punësimit grave në industri të rëndë, sepse është një industri shumë e rëndë për gratë. Kështu që e vetëm unë mundësi, për momentin, mu shofë fasonarinë cilën do të angre, sepse më stimulon taksa e sheshtë. Taksa e sheshtë është mundësi për investime, dhe unë do të aktivizoj këto industri në të ardhmen me fitore Partisë Demokratike, sepse është mundësia më e mirë që të punësohen gjithë gratë. Të qënë para në shpi, të dalin nga shpia duke qënë të bëjnë një jetë sociale normale, jo në kushtet i qëfarë, po thjesht jetë sociale normale, dhe të punësohet të marim parat që në shpi. E vetë mja mënyrë është gjysma familjes e pa punë. Nuk mund të apërbalon familjën vetëm buri, roga e burit që kanë në për minjera apo punë tjetër, duhet gjysma tjetër familjes gratë të punësohet dhe të kontribuojnë dhe familje, por edhe për jetën e vetë. Jetën e tyre sociale. Këtë e shofë si mundësi. Si Burqiz dhe Maqellar dhe të hapit? Absolutisht po. Absolutisht po. Do t'i hapë të vende pune, pa tjeder, sepse më jep mundësin këj programi Partisë Demokratike, taksa e sheshtë. Êshtë taksë nga 15%, shkon 9%. Êshtë një ullja jashtëzakonshme dhe i mundësi pune dhe fitimi. Kështu që së bashku... Të vende pune do t'i hapë një sa të vinin pushtet? Me njëherë po. Po, do t'i hapë sa të ambientet i gjeni? Sepse ambientet bëhen se nuk është problem për ambientet, qëllimi ishte i taksave. Taksa progresive që implementoj e dirama nuk kryon asë i mundësi punësimi. Nuk ishte asë i shansë për punësim, asë për fitim, asë një gjë. Kështu që tani jemi në kore dur, momentet dur, që të aktivizojmë këtë loj pune dhe me këto taksa të jemi gjithë fitu, dhe punëtort dhe investitort. Kështu që këto do të bëjmë për Burqizën, Maqellarën dhe Shupenzën.